porosia ime është që të shfrytëzojmë këto ditë në maksimum. Sepse një tretë e muajit iku. Shumë shpejt iku në dy të tretat dhe ikë Ramazani krejt. E pastaj ai që ka fitu vërtet fitan, ai që ka humb vërtet ka humb shumë. Dhe këtë ka potencu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku thotë ai i cili ka humb vërtet ka humb shumë në Ramazan. Por ai që nuk bëhet për atyne që fitojnë shumë, ai ka humb shumë. Nga se këto ditë nuk janë sikurse ditët e tjera, për nga shpërblimi. Ta shfrytëzojmë Ramazanin me dua dhe me lutje. Ta shfrytëzojmë Ramazanin me namaz teravive. Ta shfrytëzojmë Ramazanin me kërkesa të Allahu Azza wa Jalla veçanti kohë të fyrit, kohë të iftarit. Ta shfrytëzojmë Ramazanin me afru me njerëz. E që kjo është për madhështive të muajit bekuar, më afru familjarët, shokët, mishët me vete, madje edhe ata të cilët kanë qenë të shkëputur apo i kanë pas lidhje të shkëputura një kohë. Iftari bëhet sebeb njerëz të afrohen mes vete. Mos të harrojmë atyne që Allah nuk ju ka dhënë sa na ka dhënë neve, e që nuk kuptojnë se kam nort. Do të menu për fukara në Ramazan, do të menu gjithë për në Ramazan, masham. Bënë një iftar të mirë, nëse për tënë me thirë, ose s'dvinë, ose ngushtosh, ose ta ngushtohen, që jam një iftar të gatë që njerësve. Ose që i para për iftar njerësve. Dhe për kom qef, qëtu para, bënë iftar që ka të dëni. Për disa kanë ndikim kja, ndikim psikologjik. Të një familje që janë skamnor, ata kanë me hongër, për s'kanë si ti. Dhe qëtu para, për kom qef vetë. Bën iftar, një iftar, që është keni qefi familja për qefi? Po shumë për neve kena këtë mundësi me bo. Shumë për neve kena këtë mundësi. Pse nuk e bojnë? Këtë bereqet e kënë Ramazan, nuk e kje është Ramazanet mu. Zotë ju rujtë, e ju ndihmoftë, e va pranoftë agjerimin, ju edhe neve, falimderit. Falimderit që ishët për harë këtë televizion, e shalom e fatë që të bardhë.